Shoh drejt për drejt kolegen Viola Alito në këtë transmetim nga Düsseldorfi ku do të luhet kjo ndeshje sonte. Viola, të përshëndes. Si është atmosfera kuqezime, tifozët që në fakt edhe dje pas dite i pam të mbledhur duke nxjerrë simbolet kombëtare, duke kënduar kërcyer? Paraditën besoj e kemi pushim dhe përshëtitje, pasi tifozët shqiptar përshëtisin dhe përshijojnë pamjen e bukur të Düsseldorfit, që më pas t'ia lënë vendin këngëve e valleve shqiptare për të sjellë atmosferën e shumë pritur dhe që presin me padurim ndeshjen. Një flamur po vjen nga mbrapa. Një flamur po vjen dhe pritshmëritë tuaja për ndeshjen? Fitore duam. E shoj që nuk ka shumë zë sepse ka festuar ditën e djeshme dhe do festosh sot apo jo? Patjetër, te tifozët kuqezi. Një rezultat. Shqip. 2-1 për kombëtare. Faleminderit. Thjesht tifozët shqiptar sot po shëtisin tani paradite në fakt e më pas do të kemi të njëjtën atmosferë besoj si ditën e djeshme. Por më lejo që të pyes një tifoze shqiptare. Shqiptare të bërë tashmë, nga je? Përshëndetje, unë jam Roxana, një gocë polake nga Vlora. Jam me pasaport shqiptar dhe sot jam në Shqipëri dhe do fitojmë 3-0 sot. Do fitojmë? Po pse çne nga Vlora? Më trego pak. Po tani më kapi një vlonjac në Itali dhe nuk më lëshoj me... Që që dashuria nuk zgjet kufi, nuk zgjet kombe, jemi shumë të lumtur, kemi nga ti 20 vjetë bashkë. Faleminderit. Keni futbolistë preferuar apo? Unë jam në Shqipëri. Në Shqipëri, po futbolisti im preferuar është ai bashkëshorti im që më lidhi për gjithë. Faleminderit ju. Këtu në fakt do tjetë edhe sot përveç e festës, për gjatë lumit të rinë, do tjetë edhe marshimi që do të bëhet në orën 17:15 drejt stadiumit, ku pritet që të jenë mbi 80.000 shqiptarë të cilët do të mblidhen, e më pas të gjithë ata që kanë një bilet do të drejtohen drejt stadiumit. Më lejo të theksoj se janë tre fanzona të krijuara për gjatë gjithë shëtitores, ku kanë një kapacitet prej 25.000 vëndesh, pra mund të qëndrojnë 25.000 tifozë të cilët mund të ndjekin për të gjithë ata të cilët nuk e kanë një bilet dhe këtu janë disa tifozë të tjerë shqiptarë të cilët po shijojnë kafen e mëngjesit që më pas të festojnë edhe të presin ndeshjen e Shqipërisë me Spanjën. Ja teksa i ngrem dhe flamujt ku shkruhet Shqipëria. Fakt, gjithë ata që kanë kaluar aty ose kanë bërë simbolin e Shqiponjës me duar ose kanë bluzat kombëtare shqiptare ose kanë valvitur flamurin shqiptar. Ja teksa përshëndesin edhe këta tifoz kuqezi. Vjoli, kam ndjekur gjatë gjithë këtyre lidhjeve këto ditë se si shqiptarët kuqezi kanë festuar me tifozët e ekipeve kundërshtare, qoftë me italianët, qoftë me kroatët, edhe me tifoz spanjoll. Pra kanë krijuar një atmosferë miqësie, jo një atmosferë rivaliteti, pavarësisht se luajmë kundër njëri tjetrit. E vërtet është, sepse dhe ditën e djeshme, kur këtu, pikërisht në këto lokale, po festonin së bashku me tifoz spanjol, të cilët edhe ata shprehen se do dëshironin një fitore të Shqipërisë sot. E në fakt, të gjithë shqiptarës sot janë me një simbol kombëtar, me një bluzë, me një shall, apo me një flamur. Dhe besojmë se do të ngjyroset sot edhe Düsseldorfi në ngjyrat kuqezi, madje edhe më shumë se Dortmundi. Kemi dhe një informacion para prak sa bileta janë marrë nga tifozët shqiptar për këtë ndeshje me Spanjën. Para prakisht ka mësuar se do t'jen të shumët, madje mund të kalojnë dhe numrin e tifozëve spanjol, por ende nuk kemi dhe një informacion konkret sa është konkretisht numri i atyre biletave të shitura tek shqiptarët. Një informacion konkret nuk e kemi, për thuhet se janë shitur të gjitha biletat dhe përveç kësaj jemi në raportin 70-30 me tifozët spanjol. Nga informacionet që ne kemi, janë shitur vetëm 15.000 bileta, diku tek 15.000 bileta tek spanjolet, e më pas pjesa tjetër është nga tifozët shqiptar, për kjo do të mbetet për të konkretizuar sonte në stadium, aty ku do të luhet edhe ndeshja e Shqipërisë me Spanjën. Natyrisht, është ende erët për të para ato mbledhjet, këngët dhe valet kuqezi, do të lidhe misterisht apo të ketë zhvillime tjera dhe atmosferë nga tifozët kuqezi. Ishte drejt për drejt kolegja Viola Lito, cilën e falenderoj për...